Mua nuk më shqetëson numri i votave. Mua më shqetëson forca besimit. Do të thënë, shpeshherë kur kontaktoj me njerëz, më thonë që kryetar ne kemi 4 vota. I them, mua nuk më intereson numri i votave. Mua më intereson a kam ditë të trokas këtu me besimin tim në atë çfarë unë premtoj. A kam ditur të trokas këtu? Nuk më intereson numri. Sepse po ditë të trokasesh, numri i votave bëhet maksimal. Njerëzve ti du t'i thithish besimin. Nëse i thith besimin, nuk ka rëndësi numri i votave. Ke marrë çdo gjë tek ata. Sepse ai do të proklamoj atë çfarë ti i ke thënë. Pra nëse ti i ke thënë programi im është ky, që unë do të bëj 1, 2, 3, dhe ti ke fituar besimin, është shumë më tepër se 1 vot, 5 vota, 10 vota, 30 vota, është shumë më tepër. Kështu që kjo është besoj strategjia e kësaj fushate që unë do përdor.